Zoti Zyka, përshëndetje. Përshëndetje, Mirdita. Atëre, fillimisht, si pas gjithmonë referuar informacioneve greke, cilat janë të dhënat e këti, të dhënat e tërmetit dhe bilanci i parë për ishullin Samos në Greqi? Nga lajmet që japin Gjepa Gjësia Greke dhe lajmeve dhe burimet të tjera të mirë informuara, tonë që në Samos fa tërmet shumë i fëqishëm në zonës lëbis Samos edhe Izmirit Turqis, tërmet në 6.7 balë së rikte, i cili me anën Greke dhe të anjë thuët se ka shkaktuar pasoja materiale, dëmtime materiale dhe jo dëmtime jetë njerëzisht. Ne jemi interesuar për shqiptarët e Samos, e kemi dhe atje njerëzit tanë, shqiptarë, nuk ka në një problem, dhe i tani, nuk ka dhe ne nuk kemi informacion të plot, nuk ka në një problem pakta për se përket të jetë njerëzore. Kuse nga ana e Turqisë në Izmir, të oti ka dëmtime të më dhamë materiale me palatet rëzua e tjetë. Kryeministri Grek Mitsotakis sot kishe lënë takimin dhe la njoftimin për lockdownin në disa zonat Greqisë për fshirë dhe Serenikun, por për këta syje të tërmerit në Samos, e ka nalluar njoftimin tani për tani dhe nuk vjetë në cilën orë, dhe japi njoftimin për tërmetin tjetër to kajtë math edhe kajtë të prashikoshën, se që është pandemija COVID-19. Zoti Zyka, pra dherë tani mediat greke flasin vetëm për dëme materiale, por jo për viktima. Jo për viktima, vetëm për dëme materiale. E qartë, dhe si po përcillet nga mediat, po jepet vëmendje, ose më saktë... Po jepet shumë vëmendje, po keni parasysh që Greqia në atë zonë ka dhe një tjetër tërmeti cili ka të bëjnë marrëdhënie turko-greke. Po, pikërisht këtu doja ti referohesha dhe... A ka qenë Greqia vendi i cili deri më tani ka ofruar ndihmën për Turqinë në këto momente të vështira? Deri tani nuk kemi njoftim, të paktën unë s'kam njoftim, po besoj se do ta bëj Greqia, se Greqia ka bërë siç e ka bërë edhe në rastin e tërmetit në Durrës, u gjen më një herë ka grupi shpëtimi vullnetar, ka dhe shtetin. Apo deri tani nuk kam dëgjuar gjë, të jemi sinqert. Po besoj se do ta bëj. Lëkundjet e tërmetit janë ndjerë edhe në ishuj të tjerë përreth. Në ishët e zonës të janë djerë, po këtu në Selanik, në faktën unë edhe me njërës të jërë, nuk kemi ndjerë që për tërmet. Po në zonë për esë ndjerë shumë. Edhe në Athinë, në krye qytetë? Thonë të erim në Athinë e që tjerë, naturisht, zonë si ndjeshmëri shkëtëtorë dhe ndjeshmëri me antë pajisjeve to, po ndjeshmëri në dëme tjera nuk ka në Athinë, në faktën nuk kemi lajme. Këtë pasoja të mëtimesh materiale dhe njërzore. Mirë, Zoti Zyka, ju falenderoj për informacionet që nga përcollët drejt për drejt nga Selanik.